Gazetarë, të dashur qytetarë, dua të ndaj sot me ju dy lajme. Lajmi i mirë është se organizatori i çdo përpjekje për të penguar vullnetin e shkodranëve më 11 maj, Benet Beci, e ka kuptuar se e ka të kotë. Nuk mundet dhe nuk do ta lejojmë. Lajmi i keq është se për Benetin vesi dilka me shpirtin. Ashtu siç erdhi i marrë peng, kërkon sot të imponohet duke marrë peng një proces që është fillimi i fundit të tij. Benet, kjo është direkt për ty. Boll më. Hiq dorë se e ke bërë bashkinë si çerdhe partie. Rama ta ka gjetë zëvendësuesin pas datës 11. Mos ke iluzione. Dhe po të çon t'i bësh shoqëri Erion Veliajt. Presioni që po ushtron ndaj administratës shtetërore, por edhe direkt ndaj komisionerëve të Partisë Demokratike, janë përpëlitjet e një regjimi që po shembet. Konkretisht, presioni ndaj dy komisionerëve tanë, Petrit Dyli dhe Fatmir Shabaj, nga Jozef Kulla, me titull Drejtor i Mirëmbajtjes së Objekteve, Bashkia Shkodër, dhe që nga sot bandit politik përbën shkelje ligjore dhe është dhunë politike. Ti dhe drejtori yt jeni tashmë të raportuar në misionet ndërkombëtare dhe do të kallëzoheni në SPAK për këtë krim zgjedhor. Sot mesazhi ynë është i qartë për çdo punonjës të ndershëm të këtij vendi. Mos hezitoni ta ndëshkoni një regjim që po shembet pa kthim. Askush nuk ka të drejtë t'ju shantazhojë për vendin tuaj të punës. Dhe pas 11 majit, kjo sjellje nuk do të harrohet dhe as tolerohet. Ne nuk e kemi betejën me administratën. Përkundrazi, ne do t'i mbrojmë pa asnjë mëdyshje. Ne do ndërtojmë një qeverisje dhe një shtet të së drejtës që i respekton dhe jo që i përdor. Jo vetëm kaq, Benet, ti ke ndryshuar qendrat e votimit 291, 292, 293, nga shkolla Ndre Mjeda për te godina e zyrës së punës. Ke ndryshuar qendrat e votimit 279, 279 fraksion 1, 280, 281 nga shkolla e ndërtimit Kol Idromeno tek shkolla speciale 3 Dhjetori dhe për këtë ti nuk ke informuar qytetarët. Prapa saj ke qëllime të pastra për të lënë pa informacion votuesit e Partisë Demokratike. Të dielën Shkodra do të flasë me zërin e saj të fortë e do t'i japë fund pushtetit që kërcënon. Faleminderit.